pjesën e fundit programit, po flasim pra për një bisedë që na ka marrë gjithëve kështu vrulli, flasim për të rinjtë jetojnë vetëm apo me prindërit dhe sipas një studimi, kanë dalë në disa përfitime kur të rinjtë vendosin të largohen nga familja në të 20-tat. Për shembull, përfitimi i parë është stabiliteti financiar që në fakt e nënvizuam edhe në gjatë bisedës, pra themi kur largohesh je bosh më i zoti, mu ta quaj kështu, përgatitesh. Mëson si të kontrollosh financat e tua. Ashtu është. Mbështetja emocionale që të duhet të përballosh shumë gjëra mbase vetëm edhe kjo të bën më të fortë. Të gjitha ato që tham pikërisht. Më shumë dije për menaxhimin e të ardhurave. Po. Kjo është shumë e rëndësishme sepse nuk e kupton kur je me prindërit se sa harxhon. Në momentin që je vetëm dhe ke kuotën tënde të ose mund ta fitosh vetë atë mënyrë jetese, e ke shumë vështirë ta harxhosh lekë. Aspektet negative. Kufizimi i lirisë, pra të jetuarit me prindërit, me familjen, ndonjëherë duket sikur të kufizon lirinë. Nini e shikon kështu se ti jeton me prindërit. Problemi më i madh që të jetuarit vetëm nuk duhet konceptuar si një shpëtim. Pra unë po dalë, po jetoj vetëm dhe unë shpëtova. Shpëtova nga e kisha më e madhe dhe tani po dalë, jetoj vetëm. Dhe unë mendoj që shumë të rinjë, ky është problemi më i madhë. Pra nëse flasin për kish konceptimin e situatës, unë mendoj që pikërisht në këtë moment, momentin që ti e konsideron të jetuarit vetëm si një shpëtim dhe si një... zgjidhje nga vargojt e prindrimit. Si një zgjidhje pikërisht dhe si një përfitim të një lirie kështu të pamatur, ti nuk arrin të kuptosh që nganjëherë vetëm ja akoma më i varur dhe ja akoma më i ndrydhur nga gjitha anët, sepse fillon mendon shumë gjëra të tjera, shtëpia vetëm, dreq, shejtan, jetoj vetëm, fillon ke probleme sigurie, ke frikra, pra ti mendon se po përfiton një liri e cila është një liri inekzistente. Dhe mendoj që... Me depresa kjo që po thua, por në fakt me atë që atë treguam nga eksperiencat në studio, si Jenny, si vajza e Doklea, si ju që thatë për motrën tuaj, dolëm mund të them në konkluzion, me tre maca kishë në studio, që është një eksperiencë që duket se ke nevoj të apërjetosh, apo jo? Ke nevoj të apërjetosh në momentin kur ti e konsideron të nevojshme, por flasim këtu, në momentin që ke patur një jetes të shëndechme familjare. Pra në momentin që ke patur prinder, cilët kanë edukuar, të kanë rritur me një loj ideje që nesër pas nesër ti do bëhesh zoti vetes, dhe ta ofrojnë këtë mundësin, absolutisht, është një eksperiencë për cilën besoj çdo individ është gati. Në momentin që, po e them dhe një herë, ti nga një anë ke prindër që thonë, jo, do rrish me ne, ligjin e bëjmë ne, shtëpia jonë, ligji jonë. Dhe nga ana tjetër, mendja jote bluan ide se si ti të shpëtosh nga ky ferri në tokë, këtu nuk duhet të dalësh vetëm. Sepse gabimet që do bësh vetëm janë gabime për cilat ti nuk do të ndihmosh dot veten tënde dhe as prindrit e tu nuk do të dinë si të ndihmojnë ty. Prandaj është tik me depresë absolutisht që po, eksperiencat e raste që ne po flasim janë raste të cilat është paraprirë largimi deri diku dhe është bërë në një mënyrë shumë normale, njerëzore dhe në një mënyrë që ka ardhur momenti dur, ka dur, çasti dur. Po largimet të tjera të cilat unë njoh persona të tillë nuk kanë përfunduar shumë mirë. Dhe kjo është ana e erës të bisedës. Domethënë nuk theve ke tradita, ka ajo që goditen në fillim. Aha. Me këto që po thu tani. Po tani unë prandaj thash një pjesë e ideve duhet kamuflohen dhe të hecin pak me hapin e kohës. Si që ka shumë traditat të tjera, cilat unë mendoj që vëndi jo nuk kapë si ndryshon kurës, sepse shqyqyrë Zotit e kemi pak. Qiko, bota ka një gjë, dhe këtu ndoshta mund të bje dakor me Zotin kujtim. Më në fund. Nocioni familjes ka ndryshuar shumë në bot. Pra, nëse ne në Shqipëri, deri diku ndjem një farë respekti ose ndjem një farë përgjësie kundrejt familjes, bota është shumë egoiste dhe është egoiste deri në atë pikë që mua më duket e tepërt. Pra, në këta aspekt, unë jam shumë dakord që bëjmë mirë që jemi shqiptarë dhe kemi disa mentalitete dhe rënjë të thella tek familja. Ama, kur to rënjët fillojnë kalben dhe prishin gjendjen familjare, ajo, unë këtu jam dakord. Këtu jam dakord në shumë. Familja është shumë e rëndësishme, tjetë e shëndechme, e bashkuar në familje që ndihmon njëri tjetrin, që nuk impostojnë njëri tjetrit vendime që nuk duan marrë, ose duan marrë, dhe lësh lirinë e tjetrit, por që tjetë gjithmonë e bashkuar. Për mu familja ka qenë dhe dhejtë gjithmonë dy prindër me fëmi, dhe është bota ku çdo njerëz gjen shpëtimin dhe gjen qetësinë. Edhe nëse një fëmi largohet nga shtëpia për të qenë më i pavarur, gjithmonë rënjët i ka në familje. Neve fëmijët tanë mund të largohen, mund të shkojnë nëpër botë, por e sigurt që fëmijët do kthehen këtu. Jam shumë e sigurt që vajza ime do jetoj këtu dhe do vazhdoj jetën këtu, sepse e don shumë vendin e vet, e don shumë familjen e tij, sepse unë nuk dua të largohem nga Shqipëria asnjëherë dhe sepse më pëlqen jeta këtu, më pëlqen, unë këtu kam
çdo gur që shikoj kam një kujtim, kam janë shumë lidhur. Është një zgjedhje jote, do të thotë vajza nuk do të zgjidhi të jetoj jashtë, do të thotë që familja nuk do jetë më e rëndësishme për ta. Është diçka e çuditshme. Fëmijët kur janë edhe në traditën tonë vajza sërish vajza në një moment të caktuar do të shkojë në familjen e partnerit ose bashkë me partnerin do të ngrenë një strehë në tyre apo sa. Më mirë ti ke lehtë. Ndoshta gjithasaj. Por për mua nuk është rëndësishme fare kjo. Kjo është një pakicë kjo pastaj. Shikoj, po të godasësh princat njëri pas tjetrit, ato pastaj vim ke mbretëria bletës, që bleta më e madhe mbretëresha. Këto janë gjëra individuale që unë nuk e vret princin, vret dhe mbretën dhe pastaj shkon bën një kështu në pyll. Po nuk jemi këtë rast. Ajo është tjetër gjë. Jemi në rastin që zgjidhet e vajzës tim janë zgjidhja shqiptare. E ka këtë gjë dhe prandaj është si thoni jo për shembull. Thoni që është çdo gur këtu dhëm. Dëm. Patjetër. Edhe jam i sigurt, jam i sigurt që ndoshta studimet mundi kesh kryer jashtë, por ai guri i rënd në vendin e vet të ka sjell këtu dhe ke gjetur veten, ke gjetur familjen, ke gjetur një gjë të mrekullueshme. Familja është shenjë. Por jo të gjithë kanë gjetur veten, kështu që ai që godet, ai rendimi tim nuk është mirë dhe duhet të shkojë të vizitohet. Nuk ka familje të ndeshme është mirë, se ka familje sa të duar që kanë edhe njerëz. Si do të jeni në chat tipa mund të kenë një milion gjëra që nuk shkojnë. Nuk ka. Ashtu është, mund të jesh me realitet masiv. Po. Po dhe jetuar larg familjes nuk mund ta nuk mund themi që është e gabuar apo absolutisht nuk është jo, dhe nuk është shiko, dhe nuk mund të themi. Ne po flasim për një familje ideale, familje të bukur. Nuk po flasim për familje, se familja është ndryshme. Po pra, ka sa të shoja, po dhe kjo e bukur është një ideale subjektiv, se dëgjose, ka njerëz që kanë raste që kanë raste që ti mbaron mendimet, ju lutem. Të djemve që jetojnë me për një kohë shumë të gjatë në familjen, e pan para ca kohësh dhe ai goditit të jëmën. Gjithë kjo akumulim, ai është smur mendor. Kjo akumulim mbarkin, ka ardhur duke qëndruar gjatë gjithë kohës, mbyllur brenda, se nuk janë gjithë prindrit të bën gabime. Kemi dhe edhe njerëzor. Edhe prindrit janë njerëz dhe një kandidat. Ja impostojmë fëmijëve, po dikush ka nuk mund të arrit ta kaloj këtë. Dhe bëhet agresiv ndaj familjes. Dhe kjo është gjëja më e rëndë që mund të ndodhë. Ne shqiptarët e kemi, flasim për familjen shqiptare. Babai ose nëna, përgjithësi babai është ai që do të kontrollojë të gjithë familjen nëpërmjet paras. Dhe nuk e lëshon asnjëherë fronin e tij. Ja nuk ka dhënë pronat kollaj për familjarët në përgjithësi kështu. Kjo është e vërtetë. Deri nuk i ndajnë, ke parë një shqiptar që i bën testamentin e tij në moshën 50 vjeçare. Nuk ka lut mend ai që të vijë reja shtëpisë aty dhe ta nxjerrë në atë pleqve. Ja. S'ka lut mend. Gjithsesi, ka me faza. Familja është ndo, familja është ndo, nuk ka me dhe njërë, gjithka është me faza. Minutat e faza familje. E mbyllëm të nga një fjali zëti gjusi nuk e kemë nga fjalit më të bukura, një nga fjalit më të bukura që më ka thënë psikologja në cilën unë kam frekuentuar një periudhë vitin e kaluar, ka thënë dy janë leksione më të mëdha në jetë. Të kuptosh, dhe njëri nga këto ishte që të kuptosh që prindit e tu kanë bërë me ty më të mirën që ata kanë ditur të bëjnë. Pra gabimin e do gjejmë gjithkohës, qoftë tek prindrit dhe ana sjellja e prindrit tek ne. Problemi qëndron që në fund të ditës duhet kuptojmë që gjithë secili nga ne ka jetën e tij. Siç prindrit kanë jetën e tyre, ashtu kemi edhe ne jetën tonë. Dhe për sa kohë kjo jeta jetohet së bashku në një mënyrë të shëndetshme dhe bukur, unë mendoj që kjo është idealja. Pastaj se ti jeton vetëm, se ke fëmijë, se s'ke fëmijë, se ke një partner apo se në një moment caktuar tjetër nuk ke një partner, kjo pak rëndësi ka. Për sa kohë ti je i lumtur me jetën që bën, je i shëndetshëm dhe je për njerëzit e tu të afërt, kjo është e bukur. Faleminderit shumë zotë Gjuzi Doklea. Faleminderit edhe një herë tjetër, është kënaqësi shumë e madhe që ishim së bashku me gjithë divergjencat tona normalisht që këtu jemi për të qenë. Faleminderit shumë dhe juve që na ndoqët dhe shihemi nesër. Takohemi nesër. Mirupafshim.